Beatrix kërkon të dalë nga shtëpia, por a do të ndjek Donaldi pas? Përgjigja e tij na ka habitur të gjithë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Beatrixa së fundmi ka kërkuar të dalë nga shtëpia e Big Brother VIP, ku është shprehur se nuk e përballon dot më dhe dëshiron të largohet. Antonella ka pyetur Donaldin se nëse do të largohej Beatrixa, çfarë do të bënte dhe nëse ai do të largohej. Po, i ka thënë aktori, duke na surprizuar të gjithëve me përgjigjen e tij.